gëzuar Shën Valentinin, ditën e fuqisë magjike, ditën e dashurisë, fuqisë magjike të shpirtit, të mendjes dhe trupit të njeriut. Ditën e forcës përjetshme, më të fuqishme, më transformuese të individit. Uroj të gjithë, të rit në veçanti, po dhe të gjithë shqiptarët këtë ditë. Mbasi, dashuria është e pashtershme, është forca e shpirtit, gëzuar. Të dashur miq,